Bllokohet nga dëbora gruaja shtatzënë, ministrja jep informacion. Një nën ka sjellë në jetë fëmijën e saj të tretë, por do ta mbaj mend gjatë këtë ditë. Ajo u desh të përballej me motin e keq dhe bllokimin e rrugës nga dëbora. Në spitalin e Shkodrës dhe bashkë me fëmijën gëzojnë shëndet të plot. Përmes një reagimi në Facebook, ministra e shëndetësisë sqaron se gjithçka ka shkuar më së miri. Një nën e re është transportuar me urgjencë nga Malësia e Madhe, një zonë izoluar nga dëbora drejt spitalit rajonal të Shkodrës ku ka sjellë në jetë shëndoshë mirë, fal ndërhyrjes në kohë të mjekëve, Senat Halluni dhe Dritan Barbullushi, shkruan Manastir Liu. Ndërkohë dëbora vjen të shkaktojë probleme në zonat e thella malore.